Kujdes. Mirë, se në rast e emergjenca Sa herë ka kriza, sa herë ka emergjenca, vërteta apo të pa vërteta, se këtu s'ka në gjë e madhe, jo. A i fiton. Kjo është loja politike, kjo është të i shku, a është me qëllim, a me mërë malatun këtë së di, po është të ky uj, po shkon të mulliri i qeveris. I qeveris. Lela, vetëm një fjali, se desha të tosha diçka për atë opozitën iraniane që pyet edhe Demirën në përpa. Shiko, ne ka disa veprime që ne nuk vetëm, nuk duhet, ne nuk është se thjesht përfitojmë nga aleanca apo nga organizata ndërkombëtare. Ne diçka duhet ta bëjmë apo jo. Për të ruajtur dhe aleancat me vendet tonë që na ofrojnë siguri etj. Se ne ndihmë ushtarake nuk japim, ndihmë financiare jo, ndihmë logjistikë. Kemi marrë. Edhe ky vend kështu tani që Shqipëria pse e bën këtë, pse e bën atë, pse e bën këtë, sepse ne rrezikojmë vendin, po patjetër që të sepse ne diçka për aleancën dhe për ata që do japim në këmbim. Patjetër, pse çfarë japim ne? Kemi kapacitete ushtarake, kemi kapacitete financiare, çfarë kapacitete? Jo, po duhet japim me pak informacion. Diçka do ta bëjmë dhe ne në kompenzim të asaj që marrin drejtëtarët. Ky nihilizëm kështu që vetëm të marrim dhe mos japim. Në Shqipëri prej vitesh, jo për shkak të qeverisë sot, por për shkak të marrëdhënies së kahershme, janë instaluar prej vitesh institucionet të sigurisë amerikane. Janë këtu, janë prezente. Në Shqipëri, pa. Kjo është fakt. Arsyeja pse Shiku lavdërohet në herë është për shkak të shërbimit të sigurisë amerikane. Shërbimi i sigurisë britanik, shërbimi i sigurisë italian, shërbimi i sigurisë fundi izraelit janë prezente në Shqipëri. Ne i dimë të. Tash nuk e dim saktësisht me emra, sepse është e pamundur ta dish, po që këta janë prezent, që do të thotë qeveria shqiptare është goxha mirë e furnizuar me inteligjencë. Ciladdo që sado e keq e tjetë qeveria, inteligjencë në këto gjëra ka sa dush. E them këtë gjë për të kuptuar, për të emetuar edhe pak siguritë e publikut, se tash aksidente ndodhin. Që si jemi vetëm dorë qeverisë, ma njësë. Patjetër që si jemi dorë qeverisë. Pa ta e bëjmë për veten e tyre se nuk e bëjnë njëherë. Patjetër që po. Ne e kupton. Lela, jo, tek protesta e kishte të drejtë Iliazaj, pra pyetja është po këto institucione që përmend Manjani ekzistojnë edhe në Malinezi, në Prishtinë, në Shkup, në Athinë. Po nuk është në vlerë e shtuar kjo, as vlerë e munguar, pse nuk ekzistojnë atje dhe ekzistojnë këtu? Më të rrezikuar, Kosova është më pak e rrezikuar, sepse ka një problem për këtë mo? Jo, unë nuk e kam kafori nga të tjerë. Edhe kjo tezë qëndron. Unë jam nga ata, ti e di shumë mirë, që mbetëm në kritikët ndoshta të vetëm publik, që vendimet strategjike që qeverit i marrin për interesa politike, pa konsultuara me interesat e sigurisë së këtij vendi, janë të gabuara. Qoftë rreshtimi me Amerikën kundër Europës, qoftë bërja si Europian kundër Amerikës, edhe këta lojrat e pisliqet e këto, kapit deklarat të shkepit deklarat atje, çoj lobus atje, këta në gjitha pisliqe në pikpamjen time. Ne po flasim për sigurinë. Jo, për sigurinë, se në sigurisë abuzohet gjithmonë. Siguria është e para dhe është abuzimi më i madh. Kanë ndodhur këto gjëra, kemi diskutuar. Është abuzimi më i madh që bëhet. Po në emër të sigurisë bë. Çfarë do bëjmë sot që na thot kujdese? Tani këtu ka një sfidë tjetër. Presidenti i Amerikës po kërkon të rriqet nga NATO. Po e bën fakt. Dakor? Shqipëria thot ne jemi me kemi ne. Dëgjoj njëri. Shqipëria thot ne do bëjmë cila NATO. Ska pra NATO është Amerika, i lufta, lutem se kam politikë. Pra duhet të them që un jam kritik me vendimet e shtetit shqiptar. Ka gjë më serioze? Un nuk kam qenë, nuk jam për mujahedinët e Manzës, s'kam qenë kurrë. Dakor, më. Kam qenë dhe mbetëm kritik për atë. Kam qenë dhe mbetëm kritik për afganët e Jurikimit. Njerëz pa din pa iman, ka pe fut njerëz aty si magazina njerëzish. E kupton? Jam kundër këtyre gjërave, kam qenë kundër këtyre gjërave. Ashtu siç nuk jam as për në një, ku diun çfarë themën aleancë NATO, NATO ne. Çfarë NATO ne jemi faqja e zezë. Ne mirë që kemi NATO-n më njësë. Po çfarë kemi mos kemi asgjë, faqen e zezë kemi. E kupton, s'mund të jesh NATO ti që bën një herë tenderin e kpucës majt, pastaj ble dy kpucë majta dhe kujtohesh edhe për ta bënë një në djathtë. Kjo është skandal tani po lere, janë pisliqe. Janë pisliqe. NATO po mbron Turqinë tani. NATO po mbron Turqinë. Po mirë ta mbroj Turqinë, po ti tani mos ta. Ka dalë, çfarë krahasimi bën? Çfarë krahasimi bën? Kur ka nevojë Turqia për po ka nevojë se është sa milion banor, çaj ti je hiç, ti një zero në xhup. Aq më mirë. Po eksakt, aq më mirë. Çam duhet mu kjo, ky 5%, e kupton si el çepto. Sigur po i qesin nga xhepi. Më lejo ma janë të lutem të pyetje Lenës se duhet shkoj tek politika. Unë ta kem gabim, po kështu mendoj. E kupton se kjo është unë qendroj këtyre gjërave. Okej. Lela,
unë s'kam se të paguj kostot e budalliqeve të një lufte me Iranin atje, pse ta shkë me qenë internacionalist proletar. Kjo është mua bet kota, Allah. Po e paguan gja me naftën, do t'i jetoni. Atë po ma se ta paguj se që paguj Gjerman. Asaj s'kam që i bëj. Nuk e paguajnë se ty, po kjo është mua bet tjetër. Po të shkojt bëj ish pa pas pula, se këtë të bëjmë ne. Ne s'ka pula fare, ish për s'ke pula, Allah. Qar do mërë bu? Ka ndodhë kjo gjë. A do bëjmë në i gjë, të marrim në masë, kjo është pyetja. Unë kam qenë kritik dhe mbetëm kritik. Po ka ndodhë gjë, po të përgjigj pyetjes tënde. Problemi është çfarë do bëjmë sot. S'kam gjë ndorë. Qeveria jonë është serioze? Po ta ke ndorë, këtë mendim kam. Mesazhi i ambasadës na thotë që ruani se unë kur flas me këta dalin dhe flasin si thot Ferit Hoxha, që s'ka asnjë lloj rreziku se di unë. Apo siç thot ky tjetri që pa merak se nuk ka asnjë lloj gjëje. Duke të thonë pritë valla se ka rrezik. Dhe këtë njoftim e bën vetëm ambasada amerikane në Tiranë dhe asnjë ambasadë amerikane në rajon. Dhe kjo është pikë pyetja. Po sepse asnjë shtet në rajon nuk ka dalë kundër Iranit. Manjan, Bledi, lutem tani. Lela, tek protesta, se me të drejtë ngriti si pyetje Iliazaj. Çfarë do ndodh me protestën? Se në situata të tilla grumbullimet e mëdha janë të rrezikshme apo jo? Shiko tani, protesta është 17 ditë larg. Okej. Dhe unë do mendoja që për një gjë që është 17 ditë larg, më mirë flasim për këtë gjë që është e sotshme dhe është emergjente. Që mos ta transferojmë edhe një herë dhe themi që edhe fajin e ka opozita, sa lidhë opozita dhe për këtë. Jo, po ja të mblidhet Këshilli i Sigurisë për shembull thotë nuk ka grumbullime, nuk lejohen. Unë shoh se jo, po Partia Demokratike po kërkon që Këshilli i Sigurisë Kombëtare të mblidhet. Pikërisht. Pra ti marrim gjërat me radhë. Partia Demokratike këtë po kërkon gjithë ditën. Sali Berisha, 4-5 eksponentem të tjerë kanë kërkuar që të mblidhet Këshilli i Sigurisë Kombëtare, i cili nuk po mblidhet. Tani unë edhe protesta 17 ditë larg dhe nëse Partia Demokratike ka kontakte me ambasadën amerikane, me Kongresin Amerikan, me gjitha institucionet atje, nëse partnerët serioz të Partisë Demokratike i kërkojnë që protesta mos të bëhet, me seriozitet Partia Demokratike do ta shqyrtoj për ta mbyllur këtë. Tani unë bashkohem tek ajo që thot Manjani që po, është e vërtet, qeveria ka përdor tërmetin për politikë, ka përdor lloj-lloj kiameti që ka ndodhur në këtë vend, e ka përdor për politikë. Edhe këtë do donë ta përdorte, po e përdor, mund ta përdor. Por ama ka një gjë që nuk s'përputhet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet ambasadës kanë lëshuar një alarm, këta duken shumë të qetë. Këshillin e Sigurisë Kombëtare nuk e kanë mbledhur, ministri i mbrojtjes dhe i jashtëm thotë që jo, s'ka ndonjë problem, jemi mirë, i kemi të gjitha. Kështu që këta janë inkompetent, nuk e marrin seriozisht Amerikën, apo presin sa ç'a thot Padishahu. Kush është Padishahu? Ose mund ketë dhe një përplasje për çështjet sigurisë. Presin të dalë, po përplasje të kujt? Midis SBA-s dhe qeverisë për çështjet sigurisë. Po të ndjeksh logjikën tënde. Jo, një lloj përplasje është kjo, për të drejtë pa. Po pra këtë thashur pra, nuk e kanë marrë seriozisht Amerikën. Si opsion. Jo thash kujtoha se mos kthe ka përplasje me Skarakaqit dhe Ramës, se do qeshja. Po jo më vëlla, jo përplasje midis SBA-s dhe qeverisë. Patjetër këtë thash pra, a e kanë marrë seriozisht këta Amerikën me këtë që ka thënë, apo se kanë marrë? Ose kanë politika sigurisë të ndryshme. Tu ka një përplasje. Jo, përplasje është, pa diskutim që është politika sigurie dhe strategji dhe platforma ka Amerika, nuk besoj se i ka Lela Iliazaj. Shkojmë pak tek politika, e thash dhe në hyrjen time, e nisa me Partinë Socialiste, pra Erion Braçe, një ndër deputetët më të votuar të Partisë Socialiste në qarkun e Tiranës, këtë herë ka shfaqur ambicien për Bashkinë e Tiranës, ndërkohë që PS-ja e ka një kandidate që është Ogerta Manastriliu. Ndjekim pak kronikën dhe më pas rikthehemi në studio. E ke seriozisht apo po tallesh me ne njerëzit? Unë nuk tallem kur me njerëzit, se kam bërë kur dhe nuk ka gjasë që të ndodhë me mua, që të tallem me njerëzit. Asnjëherë. E dyta, po e kam seriozisht dhe do shkoj deri në fund, me ju bashkërisht. Pak ditë më parë, në media qarkulloi lajmi se Erion Braçe, në mbledhjen e Asamblesë së Partisë Socialiste të Njësisë 5, kishte shpallur ambicien e tij për të kandiduar për postin e kryetarit të Bashkisë së Tiranës. Nuk vonoi shumë dhe Braçe e konfirmoi lajmin përmes një komunikimi në rrjetet sociale, ku deklaroi se synimi për të kandiduar nuk ka të bëjë me ambicien personale, por se e sheh këtë si një mundësi për të zhvilluar qytetin. Nuk është ambicia ime personale, nuk është interesi im personal, por mendoj
që kemi një mundësi shumë të madhe për ta zhvilluar këtë qytet në një dimension të ri. Por, a është i lirë vendi i kandidatit socialist për kryeqytetin? Deri më tani, kryeministri Edi Rama nuk është prononcuar për këtë çështje. Hera e fundit kur kreu i qeverisë ka folur për kandidatin e Partisë Socialiste për të drejtuar Tiranën ishte më 15 nëntor të vitit që lan pas, kur Rama tha se kandidate, kurdo që të mbahen zgjedhjet, do të jetë Ogerta Manastirliu. Jemi edhe sot këtu, së bashku me Ogertën, që ishte dhe mbetet kandidatja jonë për të drejtuar Tiranën kur të vinë zgjedhjet. Në zgjedhjet e majit të vitit të kaluar, Erion Braçe u vendos në listën e hapur të kandidatëve socialist për Tiranën në njësim 5. Ai arriti të sigurojë 23.694 vota, duke u renditur i dyti me mbështetjen më të lartë elektorale, jo vetëm në Tiranë, por edhe në të gjithë Shqipërinë. Mbetet për tu parë nëse ambicia e shpallur nga Braçe për kryeqytetin është një sfidë dhe imponim që ai po i bën kryeministrit Rama, apo ka mundësi reale për të qenë kandidati së majtës. Vetë Braçe duket se e ka nisur betejën e tij duke denoncuar çdo ditë problematikat e menaxhimit të kryeqytetit, veçanërisht të njësisë nr. 5. Ndo, kam mbusur të kanalin këtu, por rrugën që është 4 metra larg, e kanë lënë kështu. Pa asfaltohet mbas 5-6 muajve edhe ma tanë kontratës. Ndërkohë trotuari aty më tanë, në të që s'ka mbaruar. Trotuari vazhdon. Ndërkohë, në radhët e opozitës, të paktën publikisht, nuk është hapur ende diskutimi për kandidatin. A do t'jetë sërish aktori Florian Binaj, i cili si kandidati pavarur mori